Fort lumturi. Në Ungjillin e sotëm tregohet se Krishti bashkë me nxënësit e tij udhëtonte përmes shkretirës dhe turmat e popullit e ndiqnin kudo. Në fillim, nga dëmshuria, ai shëroi ata që ishin të sëmurë dhe pastaj vazhdoi predikimin e tij. Turma prej 5.000 burrash, duke mos përfshirë gratë dhe fëmijët, dëgjonte me vëmendje mësimet e tij. Ndërkohë, dal nga dal dielli po perëndonte dhe fillonte të rrësohet, por turma e njerëzve ende nuk po largohej. Njerëzit, duke dëgjuar Krishtin, harruan se erdhi mbrëmja dhe kishin nevojë për ushqim. Por vallë, ku do të gjende gjithë ai ushqim në mes të shkretë të tjerës? Nxënësit e shqetësuar i thanë Krishtit: "Ky vend është i shkretë dhe u bëvon. Lejo turma të shkojnë në përfshatra për të blerë ushqim." Po Isu ju përgjigj: "Nuk është nevoja të shkojnë, u jepni ju të hanë." Krishti e dinte se ç'do të bënte, por nuk dëshironte ta bënte vetë. Ai donte që nxënësit e tij të jepnin diçka e pastaj ai do ta shtonte atë çfarë ata do të ofronin. Dhe nxënësit i ofruan 5 bukë dhe 2 peshq dhe mrekullia ndodhi. Krishti i bekoi, i ndau bukët dhe ju a dha dishepujve dhe ata ju a shpërndan turmës. Me ato bukë dhe peshq u shua uria e mira njerëzve. Në fund tepruan 12 kosha me ushqime. Nga ky fragment i Ungjillit të sotëm vëm re. Së pari, në fillim Krishti i dha turmës ushqimin shpirtëror dhe më pas ushqimin trupor, duke na treguar kështu se kjo ushqim duhet të kërkojmë të parin. Pra të kërkojmë së pari mbretërinë e Perëndisë dhe drejtësinë e tij, dhe të gjitha të tjerat do të na shtohen. Bekimi i Perëndisë në këtë rast ishte i pakursyer, sepse përveç ushqimit të shpirtit që ju dha pa kursim e në mënyrë të mrekullueshme, ju dha atyre dhe ushqimi i trupit kur bekoi 5 bukët edhe 2 peshqit. Zoti Krisht pasi falenderoi, e bekoi, e theu bukën me duart e veta. Po përse? Përse nuk urdhëroi nxënësit ta bëjnë këtë? Kjo pasi Krishti kërkon të na tregojë se njerëzit janë të mirë pritur të vinë tek ai. Kërkon të na mësojë edhe ne që kur bëjmë dhurata, t'i bëjmë ato me dashuri dhe mirësi. Nga kjo pjesë e Ungjillit të sotëm është bazuar dhe urata që prifti thot për bekimin e 5 bukëve. O Zot Jezu Krisht, Perëndia ynë që bekove 5 bukët në shkretë të tir dhe me ato ngope 5.000 burra, ti beko dhe këto bukë, grurin, verën, vajin dhe shumoj dhe gjithë shërbëtorët e tu besnik që marrin pjesë nga këto shenjtëroj. Perëndia i bekon të mirat materiale nga dashuria që ka për njerëzit, ndërsa njerëzit duhet i pranojnë ato duke falenderuar Perëndin. Por a e bëjnë të gjithë këtë? Ungjilli i sotëm na tregon se cilëve ju dha bekimi i Perëndisë. Ju dha atyre njerëzve të cilët braktisën shtëpitë e tyre nga dëshira për të takuar Krishtin dhe për të dëgjuar mësimet e tij. Po sot nuk është nevoja të braktisim shtëpitë për të dëgjuar Krishtin, por të vijmë në kishë dhe të marrim pjesë në liturgjinë hyjnore. Së dyti Perëndia kërkon nga ne të hedhim hapin e parë për të ofruar diçka nga vetja jonë. Kjo për faktin se shpesh herë të ndohemi duke menduar se përpjekjet tona nuk do të sjellin ndonjë ndryshim të madh në jetën e njerëzve dhe se përpjekja jonë e vogël nuk vlen për gjë. Në Ungjillin e sotëm Krishti nuk u kërkoi nxënësve të bënin gjithçka dhe me një herë, por u kërkoi të jepnin diçka të vogël. Këtë gjë duhet të bëjmë dhe ne sot. Shumë prej nesh shfaqsohen duke thënë se s'kemi çfarë të japim, nuk kemi për vete, jemi të varfër, por harrojmë se ka edhe më të varfër se ne. Harrojmë që edhe Krishti është gjithmonë me ne për të na ndihmuar e bekuar. Dhe le të japim jo vetëm nga teprica jonë, por edhe nga jo e pak çfarë kemi. Dhe Perëndia do ta bekojë dhe shumoj gjën tonë të vogël, duke i ardhur në ndihmë të tjerëve që kanë më shumë nevojë se ne. Të vetëm ne mund të bëjmë fare pak, por me Perëndin fare pak mund të na mbetet pa bërë.
Le ta tregojmë pra dashurin tonë dhe t'i ndihmojmë njerëzit që janë në nevojë. Le t'i ofrojmë atyre aq sa kemi mundësi dhe këtë ta bëjmë me shumë dashuri. Shoqëria sotme ka shumë nevojë për njerëz të tillë. Në kushtet e vështira që po kalon vendi ynë, kisha jonë e shenjtë gjithnjë u është gjendur pranë besimtarve. Detyra jonë si të krishterë që jemi është të ndihmojmë të gjithë njerëzit pa dallim, dhe kisha jonë e realizon këtë me anë të programeve të saj sociale, me mencën për nevojtarët e të tjerë. Të gjithë duhet të kontribuojmë në mbledhjen e të ardhurave për këtë qëllim. Sigurisht, nuk do të na kërkohet që të ngopim 5.000 veta, ashtu siç veproi Krishti në shkretë të tirë, por vetëm të ndihmojmë sadopak ata që janë në ditë të vështira. Vetëm atëherë do të kemi përdollimin e Perëndisë dhe bekimet e Tij për ne do të kenë efekt e mbarësi. Por të mos mbetemi vetëm në teori, vetëm në mësime, në rritjen e njohurive dhe dijeve tona, të jemi më praktik në zbatim konkret nga ato çfarë ne mësojmë dhe predikojmë. Perëndia nuk kërkon dëgjues, por zbatues të ligjit dhe mësimeve të Tij. Ai që bën vullnetin e Atit tim, ai do të hyjë në mbretërinë e qiejve dhe jo kushdo, thot Ungjillor Matheu. Zoti është ai që na krijoi, që na dha jetë, që kujdeset për ne, që na ushqen, që na bekon familjen, që na fal dashuri. Po, Zoti është ai që na drejton, që të shohim edhe rreth e përqark nesh, të shikojmë vëllezërit tan nëse ka nevojë për diçka, ashtu siç Krishti pyeti nxënësit e Tij, keni diçka për t'u dhënë? Kështu na pyet edhe neve sot. Nëse kemi diçka për t'i dhënë dikujt që është në nevojë, si do t'i përgjigjemi Zotit? A u ndërgjegjësuam sot se ne kemi diçka për t'i dhënë shoqërisë? Dhe pak rëndësi ka se sa e madhe është dhurata jonë. Dhe nëse japim veten tonë së bashku me bekimin e Perëndisë, mrekullit ndodhin vërtet. Vëllezër e motra, më Krishtin, mrekullia e shumimit të 5 bukëve dhe të ushqyerit e mira njerëzve në shkretë të tirë është njëra nga mrekullitë e shumta që Perëndia ka bërë për popullin e saj besnik. Por mrekulli bëri Zoti edhe kur na dërgoi kryebariun ton në krye të kishës son. Përmes vështirësive mjaft të mëdha, ai e ringriti nga gërmadhat kishën ortodokse autoqefale të Shqipërisë, duke zhvilluar dhe një veprimtari të shumanshme sociale edhe në fushat e shëndetit, arsimit, mjedisit, kulturës, dialogu ndërfetar dhe paqes në botë. Me besimin dhe dashurinë e tyre tek Perëndia, tek kryepiskopi ynë Anastas, shumë bamirës e mirënjohës dhuruan shuma të konsiderueshme të hollash për ringritjen e kishës son. Sot, më 2 gusht, kryepiskopi ynë Anastas mbush 28 vjet nga dita e fronëzimit të tij. Le t'i urojmë pra fort të lumturisë kryepiskopit ton Anastas, shëndet të plot, jetë të gjatë, Zoti t'i jap fuqi në të mirë të kishës son për shumë vjet o kryezot. Amin.